shkuas ndëruar në drama. Për shumë gjëra ne e dim se janë të mira për veten tonë, megjithatë nuk i veprojmë. Dhe në anën tjetër për shumë gjëra e dim se janë të dëmshme për veten tonë, por megjithatë i veprojmë edhe pse janë të dëmshme për neve. Pikërisht për sabotimin e vetes do të flasim në emisionin sonë në kontekst me tutuarin tonë Agron Terzici. Mirësevgjet. Mirësevgjet. Përsëri takohemi, përshëndetje për ty dhe gjithë shikuesit. Përshëndetje. Atëherë pse sabotojmë veten apo më saktësisht çfarë bie ta sabotojmë veten tonë? Po secili prej nesh e ka një set vlerash të caktuara, e di se çfarë duhet të bër ashtu siç e përmendet edhe në hyrje, se çfarë duhet të bër dhe çfarë nuk duhet të bër. Në atë moment pra kur nuk i kryen obligimet e tij dhe nuk i përmbush ato vlera dhe në anën tjetër punon dhe i vepron ato antivlerat, mund të deklarojmë se ky person është duke sabotuar veten, do të thotë është duke lënduar veten, është duke punu kundër vetes së tij me vedije apo pa vedije, sepse disa gjëra i bën me vedije të plot, ndërsa disa i bën pa vedije. Do thotë normale. Po është normal, do thotë futet në sherrë, futet në probleme, futet në situata të palakmueshme të cilat janë në dëm të vetvetes. Pra për të bosh me vedije nuk është normale, sigurisht. Sigurisht. Dhe për këtë arsye do thotë ne dim se njeriu nuk është i thjesht, pra kur e kërkojmë atë psen, është e përbërë prej tri shkronjave, mirë po për të futë pastaj në kompleksitetin e thellësit njeriut, për të ditë se çka e shtyn atë që ndërmarr do thotë veprime kundër vetes së tij dhe të mos bëj gjëra të cilat janë në favor të tij. Njeriu është kompleks sepse është i përbërë do thotë prej gjeneve të paraardhësve të vet, domethënë duke filluar nga prindërit dhe më lart. Pastaj njeriu është rezultat edhe i përvojave të veta. Do thotë eksperiencën që e ka, përvojën që e ka me njerëz, kjo e bën që pastaj të ketë një botkuptim, një këndvështrim të caktuar. Por rol të rëndësishëm sigurisht se ka momenti i parë i ardhjes tij në këtë botë, edukimi i tij, rritja e tij, domethënë fëmijëria e tij, sepse në fëmijëri a e ka marrë dashurinë e duhur nga prindërit dhe nga rrethi atë sa duhet. A e ka marrë për kujdesin, a e ka marrë ndihmën, apo ka qenë i braktisur, ka qenë i lënë, do thotë, nuk i është dhënë ajo çka është mënyra më e lehtë, ndoshta që i dhën emocion duhur. Të cilat padyshim reflektojnë në fazat më vonshme. Reflektojnë fazat më vonshme, sepse ne pastaj mundohemi të merrem vetëm me problemin. Pra, po abuzon me lërë narkotiki, ka filluar si në shkollë fillore të pi duhan, ose ka filluar në shkollë të mesme të konsumoj lënd narkotiki, kështu më radhë, sepse nuk i dim se problemet fillojnë në fëmijëri. Do thotë, duke filluar nga ajo që është falas, pra emocion të japësh dashuri fëmijëve është falas. Sigurisht. Po edhe diçka tjetër që ndikon janë kushtet ekonomike. Pra në atë moment kur fëmijët e caktuar nuk mund të përmbushin nevojat e tyre, çfarë kanë shokët e tyre, çfarë kanë moshanikat e tyre, ai do të ndihet keq. Kështu që nëse gjatë fëmijërisë së vet, do thotë nuk e ka marr atë edukimin e duhur, nuk është rrit normal, pa dashuri, pa përkrahje. Apo është abuzuar. Është abuzuar, domethënë është rra shumë keq, do thotë. Dhe kjo do të ndikojë pastaj që ky person të ketë një vet orientim të gabuar. Pra të ketë një sjellje jo të duhur, të ketë metoda, mënyra se si e trajton veten, pse? Sepse mendon se ky nuk meriton asgjë të mirë, se po të meritojë on diçka mirë do e kisha marr këtë në fëmijëri. Pra nuk meritoj që dikush të sillet mirë me mua. Unë nuk kam asnjë vlerë, sepse po të kisha vlerë, atëherë nuk do të abuzohej me mua. Dhe pastaj edhe përvojat, do thot, jetësore tjerat, në qoftë se gjatë marrëdhënieve të tjera, raporteve të tjera me njerëz, është rrethuar. Dhe si rezultati asaj rrethtie i ka kushtu, ka përfundu në burg, ose si rezultati i gënjeshtrës mashtrimit e ka humbë tërë pasurin në ndonjë biznes saktuar, ai sigurisht se do të ketë pastaj perceptime dhe këndvështrime nga më të ndryshmet, mos besim ndaj tjerëve, dhe kjo pastaj ndikon që ti pshjellon punë dhe të mos ketë një jetë normale. Po, pikërisht kur jemi këtu, sa i njohim ne të tjerët? Po ne mendojmë vërtet se i njohim të tjerët, por realisht është se nuk i njohim. Se ne mendojmë se në qoftë se
ne i krijojmë kushtet barabarta për gjithë, edhe gjithë njerëzit do të njëjtë të njëjtë. Por ne i shohim se për shembull, nëse dy vëllezër ose dy motra janë rritur të njëjtat kushte, qofshin ato kushte pozitive, qofshin ato kushte negative, nuk e shohim për shembull reagimin e njëjtë, nuk e shohim sjelljen e njëjtë, nuk e shohim këndvështrimin e tyre të njëjtë për botën. Për shembull, nëse dy studentë nisen për në Japoni, në Tokyo, dhe fitojnë një bursë për të shkolluar atje. Njëri tip është tip i mbyllur, tip më i ndihshëm, tip më i tërhequr, ndërsa tjetri është tip pak më i hapur, më i shoqërueshëm e kështu me radhë. Ky i pari e ka vështirësi ta mësoj gjuhën sepse nuk dëshiron që të gabojë. Nëse gabon ka frikë që të tjerët për shembull mos po e përqeshin, mos po e nënçmojnë, mos po e nënvlerësojnë. Klima nuk i pëlqen, nuk i pëlqen ushqimi, nuk i pëlqen mënyra e jetës, pra se si janë ata strikt, përpikt, pra kjo e do një jetë pak më kaotike, nuk i duket interesant infrastruktura atje dhe çfarë lodhet mas një viti kërkon të kthehet në vendlidhje. Ndërsa ky tjetri i duket çdo gjë interesant, pra një botë këtë ndryshe, nuk e ka problem, nuk e ka problem edhe që të gaboj nëse flet gjuhën, pra me gabime edhe nëse ti qeshin, edhe ky fillon qeshet me ta, pra i duket edhe ushqimi interesant, edhe mënyra e të ushqyerit, mënyra e jetesës, ajo metoda e tyre çdo gjë në orar, çdo gjë në vit, dhe në fund del me përfitim, pra vjen me diplom. Kështu që për dy të kanë qenë të njëjta, do thonë kushtet rrethana të njëjta kanë qenë. Edhe moti si mot, domethënë moti i ka të gjithë, është i njëjtë për gjithë. Pra si do të bie për gjithë. Po çfarë varet? Varet pastaj nga ky këndvështrimi. Po, sepse nga, dikush ankohet, po bie shi, dikush nxehet. Po për gjithë është kështu. Po për gjithë është kështu, po dikush vazhdon të veprojë, po. Ndërsa dikush tjetër ndalet. Pra, ajo çfarë ndodh jashtë ndikon që ky pastaj të mos përgatitet, mos mësoj, mos merret me obligimet që i ka përpara, mirëpo që këndvështrimin e vend, fokusimin e vet, vend se ta orientoj në gjërat për të cilat është shku, pra i fillon të shikoj anash. Dhe njeriu, sepse ne dim kudo që shkosh e gjen atë çfarë dëshiron. Pra nëse dëshiron shkencë, do e gjej shkencën në çdo kryqëzim të botën. Nëse e dëshiron degenerimin, është edhe degenerimin edhe gjen. Nëse e kërkon kulturën, traditën, e gjen. Pra, çdo gjë varet pastaj për secilin prej nesh se ku dëshiron të orientohet. Pra ne me të prirur të gjejmë ato që na pëlqejnë neve. Që na pëlqejnë, i duam dhe për këtë arsye ne shpesh nuk e kuptojmë pse jam kështu. Pra, pse po ndihem kështu? Pse po anoj pikërisht nga gjërat e caktuara, sepse ne mendojmë se njeriu pra do të siguroj ta zëm vetëm bursa ose vetëm kushtet materiale dhe harrojmë se secili prej nesh është një botë në vete, që pastaj botën e sheh përmes thjerzave, përmes syzeve të cilat ja ka vendosur ai vetvetes së tij. Po. Më herët të përmendët se kur dikush është abuzuar në fëmijëri, kjo reflekton edhe në fazat më vonshme të jetës me çfarë do të qoftë problemesh, ndoshta varësi nga lënd alkool apo lënd tjera, apo çfarë do lloj problemesh tjera. Ai bie kjo që njeriu është peng i skaluarës së tij. Njeriu e ka në dorën e tij të përzgjedh, a do të jetë peng i skaluarës që mund të arsyetoj. Pra një person i cili vërtet nuk e ka marrë për kujdesin gjatë fëmijërisë, edhe gjatë adoleshencës dhe gjatë rinisë së tij, dhe nuk e ka marrë dashurinë e duhur, nuk e ka marrë për kujdesin e duhur, nuk e ka marrë ndihmën e duhur, e përkundërse nëse nuk i ka marrë këto, po i ka marrë të kundërtat, pra abuzimin, rrahjen, nënçmimin, nënvlerësimin, poshtrimin e gjitha këto, këta pastaj i sheh se e gjen veten prehje të alkoolit. Dhe shumë lehtë bën të varur, qoftë prej alkoolit, qoftë prej bigjozit, qoftë prej dukurive tjera negative. Pra ato ndikojnë nga familja në fazën e mëvonshme, por është në dorën e vetë njeriu të zgjedhë nëse do t'i marrë të këqijat apo do t'i lejë dhe t'i veprojë të mirat. Që ndoshta do thotë një shembull që më sillet tani në kohë është një shkrimtar i njohur i shekullit të kaluar rus, Antoni Çehov, i cili do të thotë ka qenë në një familje ku babai i tij ka qenë shumë abuzues. Ka qenë i varur nga alkooli, siç dihet në Rusi, do të thotë që janë shumë të varur nga vodka, konsumues.
Dhe ai për shembull ka qenë aq i vrazhët saqë gjithë vëllezërit e tij i kanë rrah, domethënë. Dhe rrahja ka qenë ditore pa arsye deri ka shkuar edhe në nënçmim, deri sa ka shkuar edhe në poshtrim, saqë ka kërkuar tani ti kërkojnë falje, t'ia puthin dorën e kështu me radhë. Domethënë për vite të tëra. Deri sa i pastaj ka pas një biznes të vogël edhe ka bankrotu, ka ik, i ka lënë këta. Dhe kjo ka ndiku që vëllezrit e ti, për shambull, të kalojnë në gjendje të rëndë depresive, njëri për i tyre madje tjeti varën nga alkoholi dhe dëvdes nga konsumimi madh i alkoholit, mirë po kjo një ditë vendos që tërë këtë ngarkesin e vetë të liraj. Pra, që këtë mirimin e vetë, këtë vështërsin, fëmiri dhe ta shem me një sy ndryshe. Mos bëhet pengesë e kaluar. Jo, mos bësh, sepse thash e sheh se ka mundësi që të lirohet. Po, ka mundësi të ndryshoj vetë, vendos vetë për veten e tij. Duke analizuar për shembull, pse babai i tij ka bën një gjë të tillë. Pse, sepse thotë, edhe babai im ka rrah mua sepse edhe ata e ka rrah dikush. Po. Pra edhe gjyshin tim e ka rrah stërgjyshi. Po. Dhe thotë, gjatë gjithë historisë së familjes time kanë qenë bujkrop. I vetmi që ka dalë nga kjo lloj robërie ka qenë prindjem. Do thotë, ky e ka shkput në një farë mënyre traditën e familjes, pa. Mirë po, ato sjelljet negative kanë mbet. Dhe ka fillu të shikoj me një sy mshire. Pra, ky e ka bë këtë veprim, sepse nuk ka ditë ndryshe. Pa. Kështu e ka marë, pra, është rrit me mentalitetin e robit, sepse edhe ndajti ka abuzu dikush. Dhe tërë këtë ngarkesën emocionale ka fillu që ta shliroj, ta largoj dhe të shikoj për para. Ka vazhdu shkollimin dhe është bërë një prej poetëve më mendikim të në thotë edhe sot e kësaj dite metoda se si i ka shkrujt, ka, është mundu të shpëtoj familjen, të mbaj familjen, të motivoj familjen, ja ka falë të në thotë babajt e ti, atë abuzimin që e ka bë, nënën e ti pasaj ka arsyetu, sepse ka thonë pëse ajo nuk në ka mbrojt duke qenë si prind, dhe kështu, do të thot, ka shkëlqy pastaj karriera e tij si autor. Po, padyshim sepse ndërsa të tjerë, do të thon vëllezërit e tij e kanë marrë këtë pjesë në errët, kanë jetuar me atë depresion dhe kanë vdekur. Ndërsa ky tjetri i ka marrë fatkeqësitë, sprova të gjitha si rast, si shkollë për të ngritur më lart. Po, sepse padyshim pra njeriu ka vetë në dorë të vendosë se çfarë do të bëhet në të ardhmen e tij, sepse padyshim të gjithë ne njohim raste ku nga prindër të mirë kanë dalë ndoshta fëmijë të këqij apo e kundërta nga prindër abuzues kanë dalë fëmijë të mirë. Sigurisht duke vuajtur pasojat, por kur janë rritur në fund kanë vendosur të marrin vetëm të mirat dhe të lënë të këqijat. Vëgjim qoftë se të rastis me bisedu me njerëz të cilët kanë varësi. Po. Çfarë do të thotë qoftë po ato? I shes se do thotë të dyja palët i fajsojnë prindërit. Po. Disa e fajsojnë prindërit e tyre se kanë qenë shumë të vrazhët, shumë të ashpër, shumë të pashpirt, shumë të pandjenja. Ndërsa të tjerë thonë kanë qenë shumë të butë, do thotë çdo dëshirë time ne kanë plotësu, pra i akuzon pse janë kujdesur së tepër me këtë. Kështu njëri është e pamundur ose është shumë vështirë të gjej atë rolin mesatar. Kështu që kjo është ajo që e thatë pak më herët. Mirë, si ta kuptojmë nëse jemi duke sabotu vetën? Duhet pra reflektorët të cilët i kemi shpesher të jashtëm, t'i fusim pak edhe brenda. Të shikojmë vetën tonë se si po reagon. Në qoftë se jemi duke qëndru dhe është duke ardhur dikush. Nëse është i njofshëm ose i pa njofshëm. Shohim se fillimisht ka po na shkon mendja në rastin e parë. Pra, apo na shkon mendja nga negativiteti, të kemi mendim negativ për atë që po vjen, të themi se ky është i keq, është gënjeshtar, është mashtrues, ka ardhur me një qëllim të keq, ose pa për qëllim të më fyjë mua, që të do të thotë të më godas ose diçka. Nëse gjen veten që mendja është duke punu në atë aspektin negativ, shohim se, të thot, kemi fillu të sabotojmë vetën tonë. Fillimisht për mes mendimeve. Pastaj, nëse për gjithë dështim tonin, ne mundohemi që fajn t'ja hedhim dikuj tjetër. Po, gjejmë një fajtor. Gjejmë një fajtor dhe të themi se fajn pse unë jam në këtë gjendje
e ka, pse unë jetoj, pa zëm, në Kosovë, nuk jetoj në Amerikë, ose në një shtetë tjetër të zhvilluar, ose fajn e ka se unë kam pas dëshirë të kem një projekt të caktuar të realizoj, mirë po konkurenti, një armikimi, pa. Një kundërshtarimi, diçka është ai i cili më ka pengu. Ka dëmtu qëllimisht. Nëse, do më thotë, gjitha këto, ja varim dikuj tjetër, përgjithësit, ndërsa asti përgjithësi nuk marrim për veten tonë, pra nuk e fajsojmë veten tonë se ndoshta kemi qenë mediokër, nuk kemi qenë larg pamës, ndoshta nuk e kemi bë planin, projektin e dur, ka qenë një gabim i joni, s'kemi qenë të gatshëm, s'ka qenë koha dur, po gjithmonë ja lëm fajin dikujt tjetër. Dhe tjetër mënyrë që mund ta vrejmë se a jemi duke shku nga ajo rrugë, pra duke sabotu veten, a gjendemi në rrethana edhe situata shpeshherë të dëmshme për neve. Mm-hmm. Sepse dikush i tërheq, do të thonë, edhe njerëz të gabuar, sepse mirë, herën e parë ty të lëndoi dikush, mirë, po pse prap herën e dytë gjendesh në një te një person mashtrues, te një person i cili do të thotë, ndoshta do të kacafytesh me të dhe do të përleshësh me të, ose pse prap vetëm ty të vinë këta, do thot, mashtrusit, matrapazet, manipulusit, pa. Ose gjindesh në vende jo të duara. Si ka mundësi që me vetë dëshirë ose pa vetë dëshirë, ti po e gjenë vetën ato ambiente ku, do thot, janë në dëmtët të ndin. Ma dje, kam dëgjuar edhe shpreje ku i thot në një personi që i ka gjithat mirat një dhe i thot ti i ket gjithat mirat, por bën gjithçka që ti prishësh gjitha dhe ti krijosh vetës sa më shumë probleme që ekzistojnë. Po do të thonë, do dikush mundot që vërtet rrethana t'ja bëja asisoj që mos vje ditë e problemi, mirë po prap gjenaj një mënyrë që pra, ti largoj gjitha këto të mira dhe të shkoj të problemi të caktuar. A mund tjetë kjo edhe një loj viktimizimi i qëllim shumë i vetës për ta lënduar vetën, për ta dëmtuar vetën, për ta sabotuar vetën. Pra, kjo është do më thonë se gjithmonë fajnë e ka shtypsi, pra dhe fillon të arsyton vetën se unë nuk është problemi të onë. Po problemi është se gjithmonë del dikush i cili e shtyp atë, gjithmonë del dikush i cili i bën keq atij, gjithmonë del dikush që e pengon atë së realizuari ëndrat e tij dhe projektet e tij. Dhe pikërisht kur jemi këtu, sigurisht prej mënyrave të vetë sabotimit është edhe qëndrimi apo të pasurit këndvështrim negativ për çdo gjë. Pra, thamë se për çdo problem ka një fajtor caktuar, edhe pse në shumicën raste është vetë fajtori vetë ai. Po mirë, njeriu pra që gjatë jetës së tij, duke filluar nga fëmijëria, ka has negativitet dhe tash ai e sheh botën me këtë sy dhe me këtë këndvështrim të negativitetit. Dhe këtu kemi pastaj një rreth vicioz. Në qoftë se njeriu në mendjen e tij, në brendinë e tij çdo gjë e sheh me negativitet. Atëherë para rrethonave, para personave të caktuar, do të nëzirë këtë negativitetin e ti të mbrendshëm. Në atë moment, kur ai nëzirë këtë negativitetin e ti të mbrendshëm, edhe të njerëzit do t'ja hedhin me të njëjtën metodë. Dhe kryon armitësi. Dhe kryon armitësi, dhe tash qëfar thot, i harron gabimet e ti, i harron të bëmat e ti, thot, ja shikon njerëzit se qëfar po bëjnë ndaj meje. Harron se ishte vetë iniciatori kësaj gjendje. Nuk e sheh vetën, domethënë gjithmonë i sheh të tjerë. Se ja filloi ai në ofendime me çfarë do të thotë. Ja filloi ai tjetri, a nuk e di se tërkohon pra është tip negativ se kështu e sheh botën, kështu i shten njerëzit, pra çdo gjë varet prej perceptimit. Ky ka vendos, ti vendos ato syzat e zeza, thjerzat e zeza dhe çdo person e sheh si diçka negativ. Dhe kur e sheh ti njeriu negativ, sigurisht se do ta trajtosh ashtu, dhe kur e trajton njeriu në atë mënyrë, edhe ai do e kthej me të njëjtën monedhë dhe çfarë ndodh, pra kti vetëm se ja ushqen edhe më tepër negativitetin. Dhe mundot pastaj t'ju thotë edhe të tjerëve, nuk është faji të on, sepse apo e sheh një sjelljen e tjetrit e kështu me radhë. Do thotë, kjo mënyrë e këndvështrimit negativ sjell pastaj edhe pasoja negative. Po, dhe te këto pasoja negative sigurisht është edhe ankthi. Po. Personat, do në thotë, të cilët nuk kanë marrë kur atë sigurinët e dur, ndjen të pasigurët, ndjen të friksuar.
Dhe në atë moment kur nihen të friksuar, këtë frikë dhe këtë pasiguri e sjellin edhe të tjerët. Dhe kur nuk janë sigurt, ata mundohen që vetëm t'i bëjnë një veprim ose dy veprime. Dhe këtu ndihen të sigurt. Pra, dhe për këtë arsye e sheh që i ka dy persona me të cilët qëndron me ta, një punë caktuar që zotron mirë, sepse aty ndihet perfeksionist. Pra, këta të cilët kanë ankth, këta ndihen të përsosur vetëm diçka që zotrojnë. Diçka që nuk njohin, largohen prej tyre. Dhe në tipat të cilët e sabotojnë vetën, kanë sjellje të ankthit, frikës, këta e parashikojnë rrezikun shumë. Pra, çdo person të huaj e shikojnë si rrezik, si kërcënim, si frikë, çdo situatë tillë. Dhe tash, këta dëshirojnë përsosmëri. Ne një jetë mund t'i përsosim një veprim dy, nuk kemi mundësi t'i përsosim 100 veprime. Po, se jemi të përsosim. Si jemi të përsosim. E çfarë ndodh? Ndodh që pastaj ti refuzoj gjitha punët tjera. Duke qenë se s'mund të arrijmë, s'mund të arrijmë, pastaj lëm të gjitha. Edhe ka ankthin. A zotroj këtë? Jo, nuk e zotroj. Atëherë ik, largohem. Dhe çka është e dobishme? Domthonë këtu e sabotoj veten sepse largohem prej gjërave të dobishme, largohem prej personave të dobishëm. Dhe çfarë dëshiroj që ndroj vetëm te një ose dy punë të cilën unë zotroj. Atëherë çfarë duhet bër? Duhet dal ngadalë të hapet. Edhe me persona të tjerë, edhe me persona të panjohur dhe të ketë një bashkëveprim. Edhe me punë të tjera, domthonë ti themi atij personit se nuk është kusht të zotrosh çdo gjë 100%. Mjafton thjesht kesh një eksperiencë dhe në atë moment për shembull kur përballesh me shumë frika kur përballemi, e shohim se e kemi egzageruar shumë në trurin ton. Pra, shumë gjëra që ne kemi ikur prej tyre, kemi pas frikë prej tyre në atë moment kur jemi ballafaqu, jemi përballur me to, e kemi pas se nuk janë allashtë, nuk janë allashtë, se kemi bërë ne. Dhe mund t'ja dalim, pra, ky ka nevojë që të hapet me njerëz më shumë, që të jetë më i hapur me njerëz, me situata, po dhe një dozë e caktuar e frikës është normale, dhe një dozë e caktuar e mozotrimit gjërave është e dobishme, e jo thjesht, do të thotë, të përzgjedhim atë mënyrën e jetës që çdo gjë më pa me frikë, çdo gjë më pa me ankth, edhe këtë farë lloj frikë, këtë pasiguri pastaj me futë edhe të tjerët. E ke pasë se janë dyshues, fusin frika, fusin dilema, edhe është vështirë pastaj të bashkëpunosh me një person i cili është i tërë paranoja, i tërë është frika, i tërë është pasiguri dhe shpërndan dhe përhap frika dhe pasigurit e tila. Sigurisht dhe pra i bje që përmes kësaj mbyllje, përmes këti ankthi, përmes kësaj frike nga gjithë të tjerët, ne sabotojmë veten duke ju ikur përgjegjësive, duke ju ikur detyrimeve që i kemi njëtë. Vërtet, dohon, ikja është metoda më sofistikuar e vetë sabotimit tonë. Dhe ne njëtë kemi obligime, kemi detyra të cilat do t'i kryim. Do t'i përmbahemi, për arsye se kemi obligime. Sa më shumë do thotë që njeriu kalon në një mosh, do të marrë përgjegjësi. Dhe personat të cilët janë tipa që ikin prej përgjegjësive, e sheh se marrin shumë obligime, nisin shumë gjëra, nisin shumë karriera, mirëpo asnjërin prej tyre nuk e përfundojnë. Po nuk e çojnë vend asnjë. Nuk e çojnë asnjërin. Dhe she, nëse u lexon CV-n atyre, she se kanë tentuar këtë, kanë tentuar atë dhe janë munduar për shembull për 6 muaj të kenë karrierë dhe të specializojnë për një çështje të caktuar që është e pamundur. Dhe e kanë braktis, e kanë lënë. Pse? Sepse friksohen prej suksesit. Sepse suksesi, nëse ata bën suksesshëm, atër ju shtonë detyrimet, në atë moment kur bërsh që sukses, shumë të shtonë detyrimet, shtonë përgjithësit, e këta nuk e dojnë një gjithë të tjilë. Pra, shkojnë derin në mas, në atë mas, kur fillon të shtonë përgjithësit, shtonë detyrat, ikin, edhe largonë. Dhe shetë që në asë një projekt nuk e ka përfundu, vetëm ka hap punë, ka hap projekte, para tjerve mundot paraqitet se është tip shumë i dishëm, shumë e përvojë, thotë kam përvojë këtë, kam përvojë, thjesht ne do t'ju kërkojmë atyre jo fjalë, po veprat. Pra është një mask të cilën po gërmove pak më shumë, po ta pyesësh pak më në detaj, do ta shohësh se nuk ka dha as njohuri për gjitha ato që pretendon se i din. Jo se atë sepse po të kishte njohuri do i kishte vazhduar dhe do i kishte dalë në fund. Për këtë arsye ne i pyesim sa projekte i ke realizuar. Pra te ke nisë një profesion caktuar, një karierë caktuar, mirë po cilën
e ke arrita përfundosh dhe në fund me përkthy në vepër. Jo e kam fillu këtë, e kam fillu atë, e kam fillu këtë. Dhe për këtë arsye, mënyra më e mirë është që nëse dikush vuan prej kësaj, pra e saboton veten duke ikë prej përgjegjësive dhe sheh se nuk mund të qëndrojë edhe në lidhje shumë, pra dëshiron të fejohet, njoftohet me një vajzë, pastaj e gjen një gabim te ajo dhe mundot të largohet. Pse nuk do të larguar? Për të larguar se nuk don me marr përgjegjësi, se thot nëse martohem do të kem përgjegjësi ndaj saj, nëse krijoj familje atë do detyrohem që të kem pagë më të madhe, detyra më të mëdha. Sigurisht e kërkon gabimin vetëm për ta prishur atë lidhje apo çfarë do të qoftë obligimi që ka. Po, edhe akuzon, domethënë ose akuzon se nuk je grua e duhur për mua, nuk i kryen detyrimet sa duhet, nuk përshtatet me mua, vetëm gjej arsye. Pra janë si të them, profesionist, se si të largohen prej obligimeve. Ikin prej obligimeve, prej detyrimeve, me arsye ose pa arsye, me vedi ose pa vedi. Për këtë arsye, ai cili vuan nga kjo mënyre sabotimit vetvetes, është mirë për shemb që të filloj me një projekt minor, i vogël, të thonë, i shkurt, si të themi. Në qoftë se e realizon atë do i shtohet vetbesimi dhe do të vazhdoj të tjetëri. E jo, si që janë për nga natyra, do më thonë, megaloman dhe mendojnë për projektet e mëdhaja dhe eshe që asë një projekt të madhë nuk e kanë realizu në jetë. Dhe sigurisht dështimi në gjitha këto sfera tjetës, pas taj sjellë edhe atë sjelljen depresive. Po, gjithsesi. Se mund tjetë, pa dyshim edhe një formë tjetër e vetbesimit, kur e shtym ne vetën atë gjendje psiqike, në atë gjendje depresive, sigurisht edhe kjo mund tjetë një loj tjetër i vetë sabotimit. Po, se i shojmë gjatë jetës përdiqme, do më thonë, ka një qasje depresive, ka një shikim depresiv, ka një pamje depresive, e shes se, do në thotë, nuk ka ambicje për asgjë, do thotë, është shumë tip, ose është përtacë, ose nuk ka dëshirë, nuk ka motivim për asë një gjë. Dhe këta personat të cilët janë depresiv dhe gjithmonë, gjithë gjë e shohin me shikim të tilë, nuk kanë mundësi të veprojnë asgjë. Dhe e lën vetën anash. Jo vetëm kaq, po këta arrin që edhe tjerët t'i afrojnë, pra të bëjnë edhe klubin edhe grupin e personave depresiv. Dhe njëri aty mundohet për shembull që të menaxhoj, njëri mundohet për shembull që dominoj aty, po prap e gjen arsyen për të prish njëri me tjetrin. Ne shohim gjatë jetës përditshme persona të cilët e sabotojnë veten me këtë gjendje depresive, arrin që edhe këtë depresionin e tyre të brendshëm ta fusin edhe te tjetri, edhe te grupi. Posaçërisht nëse flasin, ndikojnë për shembull që vërtet na bindin që vendi ynë është vendi më i keq në botë. Sepse i sillin disa argumente, domthonjë që dëshmojnë se domthonjë situata nuk është e mirë dhe tër vëmendjen theksin e vendosin aty. Pa. Pra janë gjendje që atë gjendjen e tyre të rënd të brendshme ta te i kalojnë edhe të tjetëri pa kur farë probleme. Për këtë arsye është ata cilët nuk kanë përvojë, pra me qëndruti me një person dyur, depresiv, dhe atë energjin negative që kërë ta liran për dyur, tri orë, nëse e tipin dishëm, nëse do nuk din me menagju me vetën, ka mundësi që e tërdit aty me qku mbrapsht dhe mos me pas mundësi me u këndel. Pra e thithë gjitha të energjin negative të personit tjetër e merti. Ananën tjetër aje ka atë ushqim, lirim, po duke liru, a i kështu edhe mbushet, duke thonë, sepse është në veprim, pra, samat shumë, njerës depresiv, a i arrin t'i bëj, e zgjeron grupin e ti, e zgjeron lojnë e ti. Dhe, qëfar dush projekti, thu, a i e gjen një mënyrë që me të bindë se nuk ja vlenë, nuk ka shansë që të ndezë të në. Sa do të dështaj projekti. Mirë, këtu do të bëjmë një shkputje të shkurtër, të nëruar të lëshkuese, në rani me ne do të rikthejmë pas pak qastësh. Atëherë dashur teleshikues, u rikthyem në studio për të vazhduar me pjesën e dytë të emisionit Kontekst, në cilin sonte po flasim për sabotimin e vetes dhe arsyeve pse vendosim ta sabotojmë veten qëllimisht apo edhe pa dashje. Folëm për metodat me të cilat ne sabotojmë veten dhe një prej tyre është edhe këndvështrimi hakmarrës. Si ka mundësi që këndvështrimi hakmarrës ndaj të tjerëve të jetë sabotimi vetvetes?
Se ka të bëj me tjerët, jo me neve, pra. Po, po ikim do një obligimi, nuk po ikim do një përgjësie, por thjesht kemi një loj urejtje, një loj hakmarje ndaj të tjerëve. Në atë moment, kur ne nuk i kemi vetbesimin të themi atë që mendojmë, po. Dhe në qoftë se për shembull në një ndaj, në një rast, dikush në ka nënçmuar, në ka nënvlerësuar, është tallur me neve, në ka përqesh, dhe ne nuk e kemi pasur guximin që të ballafaqohemi me të ose të sqarojmë a e kemi mua, cili është qëllimi jot, është thjesht shakaja apo a ke për qëllim ti mua të më nënçmosh. Mirë po, çdo gjë që Faraj ka thënë, ne e kemi marr dhe e kemi futur brenda vetes tonë. Pra si mlef, si gëlltit, si mlef, si nënçmim, si nënvlerësim dhe duke lidhur edhe me situata të caktuara. Pra nëse dikush në familjen e neve është tallur me neve, është nënçmuar me neve dhe kjo për shembull e ndez tek ne këtë inatin e madh dhe këtë inat ne nuk kemi mësuar që thjesht të nervozohemi, të themi se ky veprim i yt ose nuk është në rregull ose mua më ka nervozuar edhe më ka prekur shumë, mirë po kemi arritur që këtë ta përbijm, ta mbajmë mbrenda dhe e kemi përpunuar këtë inat me javë, me ditë, ndoshta edhe me vite. Pra gjitha kjo mund të shndrohet edhe në urrejtje. Në urrejtje sepse tash fokusin e kemi në hakmarrje. Si t'ja kthejon? Do thotë unë nuk e harroj këtë të keqe. Dhe mundohem që ta gjej rastin dhe mundësinë se si pastaj të hakmirremi. Kështu që një person i cili tërkohën mendon se si ti u hakmirret të tjerëve, pra nuk e ka sqaruar me kohë dhe as nuk e ka fal, pra nuk e ka lënë Zotit, thot për hir të Zotit, pra un po heq dorë nga drejta ime ose diçka. Mirpo ka vendosur që vet ballafaqohet kur të forcohet më shumë. Po. Dhe kjo ndikon shumë qoftë bëhet hakmarrës dhe inatçor dhe mban në veten e tij inatin me vite. Pra mllafoset, por nuk e shpreh se është shënduar, se është ofenduar, se është abuzuar apo gjithkohës. Po gjithkohë të mban energji negative se dikur do t'i shpërthej ndoshta edhe pas shumë vitesh. Edhe i kujton, pra e kujton me vite se si do të hakmerret formën, mënyrën, pra ka mundësi që çdo javë, çdo muaj edhe shën ëndër ose e kujton lëndimin, po edhe e kujton se si do të hakmerret. Pra ndërkohë që vetë personi që ka lënduar mund të mos i kujtohet se ka vepruar diçka të tillë para 10 apo 15 vitesh apo sa do qoftë ajo gjatësi kohore. Mund të di për shembull se dhe pastaj të pasohet çfarë i kanë bërë këtij personi që po mhakmerret kështu. Dhe ky është se nuk ka pas mundësi që të bëjë një jetë normale. Po gjithmonë e kujton, filani më ka tradhtu, filani më ka mashtru, filani më ka godit dhe jeton pra në mendjen e dikujt tjetër, po, në veprimet të kaluara. Për këtë arsye, pra, do të thotë, gjitha këto sjellje, gjitha këto këndvështrime, qoftë këndvështrimi negativ, qoftë këndvështrimi dhe sjellja depresive, qoftë kjo e frikës, e pasigurisë, e ankthit, qoftë armiqësore, do të thonë me i pa njerëzit si armiq. Gjitha këto duhet dim se e kanë një metodë se si veprojmë. Pra, se në qoftë se ne këtë negativitetin tonë, këtë sjelljen tonë, këtë vështrimin tonë negativ, e paraqesim para tjerëve, dhe kjo pastaj na kthehet neve. Për këtë arsye ekziston ky rregull i fetar që njeriu nëse bën keq, e keqja do i kthehet atij. Do të gjej keq. Kto është ekziston, domthonë ai i cili bën keq do të gjej keq, qoftë edhe sa gërimca, nëse jon këtë botë do gjej në botën tjetër. Prandaj është shumë e rëndësishme ky këndvështrimi jon, veprimi jon, sjellja jon, sepse do të ditë se si menaxhohet. Dhe me këta persona ne duhet të kemi kujdes. As nuk duhet për shembull të sillemi me të njëjtën mënyrë sepse ata kështu ushqehen. Pra ti po sillesh negativisht me mua, po ma kthen të keqen me të keqe dhe kështu. Po as më i lon kështu thjesht para agu, po në një mënyrë neutrale. Po, ti gjendet një lloj mesatare. Një lloj mesatare sepse kështu krijon konfuzion te ta. As nuk je duke ja ushqy këtë mënyrën sjelljen dhe këndvështrimin e tyre. Nuk bën të përshtatesh 100% mënyrës tyre veprimit. Sepse ai pastaj mundohet të dominoj, pra që kështu që ta lëm tërësisht veproj atë që bën. Mënyra më e mirë është kjo, domethënë mesatarja, sepse kështu e krijon një farë konfuziteti, pasigurie të personat e tjetë. Po, dhe gjitha këto këndvështrime negative për mes cilave ne e sabotojmë vetën që ju numruat, aja armitsore, shumë të tjera, a ka mundësi që t'i kthejmë në këndvështrim pozitiv?
Sot nxjerrim diçka nga gjitha këto negative, të bëjmë diçka pozitive. Besoj këtu qëndron edhe e tër ajo e mira, mm-hmm. sepse ka mundësi që ta ribëjmë vetën, ka mundësi ta rivlerësojmë dhe ta kthejmë këtë negativitetin në gjë pozitive. Po. Kjo është fuqia jonë dhe Zotën një prej arsyeve pse njeriu ka përgjegjësi, pse njeriu ka dënim dhe ka shpërblim, është se në dorën e tij ekziston mundësia që ta ndryshoj këndvështrimin. Dhe tani deri vonë edhe mjekët, do të thonë, qoftë mjekët të cilët mirën me aspektin fizik të njeriu, qoftë psiqik, janë munduar që njeriu ta shohin si të ndarë. Pra, mua po më dhem dora dhe do ta mjekojmë vetëm dorën. Mua po më dhem këmba dhe do ta kom, do të thotë, kurojmë, shërojmë vetëm këmbën. Nuk i kanë marrë njeriu si tërësi. Dhe tani, kepo, kur hajmë ushqim të shëndetshëm, nuk përfiton vetëm barku, ose një pjesë, një gjymtyre jonë, ose vetëm një organ jonë, po përfiton tërë trupi. Pra në atë moment kur ne mbajmë dietë të caktuar, përfiton tërë trupi. Pra ka diçka të përgjithshme, një emrus të përbashkët që përfiton, do të thotë, i tërë trupi. Edhe kjo është edhe në aspektin ton emocional. Njerëzit vinë dhe ankohen nga ankthi, nga depresioni, nga stresi, s'kan motivim, po ndi diçka, kam diçka brenda, një farloj frikës, po di çfarë kam. Gjitha këto e kanë një emrus të përbashkët. Ajo është këndvështrimi jon, perceptimi jon ndaj çdo gjëje që na rrethon. Dhe ta dim, nëse ne kemi perceptim negativ, me mëkate, me të këqia, vetëm ze, vetëm depresion, vetëm stres, vetëm negativitet, dije se çdo gjë që far del nga ne do të kthehet në një formë apo tjetrën. Kjo është arsyeja pse njerëzit kur nuk e ndryshojnë perceptimin, kur nuk e ndryshojnë orientimin, kudo që të dërgosh ata. Po. Ata prapë bëjnë problemet e njëjta, prapë bëjnë katet e njëjta. Dhe shpesh themi për dikë se pse a nuk e ndryshoj as Gjermania, nuk e ndryshoj as perëndimia, nuk e ndryshoj as lindja, nuk e ndryshoj as profesioni, as martesa, pse? Sepse ai nuk e ka ndryshuar nga brenda. Në atë moment, pra, kur Qehovi ka vendosur që të shoh ndryshe, pra ta shoh mjerimin e vet, fatkeqësinë e vet, ta shoh ndryshe, ka fillu të ndryshoj edhe gjendja e tij. Andaj kemi për shembull, do të thotë, edhe vet Omeri radiallahu anhu, i cili do të thotë e ka pas babain e tij të vrasht. Po. Se e ka dënuar si fëmijë. Edhe ky e ka pas këtë vrashtësi pastaj gjatë jetës së tij. Mirë po, këtë vrashtësi ka arritur që ta kanalizoj ka e mira. Mm-hmm. Për ta ndarë të vërtetën nga jo e vërteta, të drejtën nga e padrejta dhe të bëhet një prej sundimtarëve më të mirë, pra i dytin historinë e njerëzimit më i mirë që ka ekzistuar. Pra ka pas mundësi që këtë ta kanalizoj ka këndvështrimi, orientimi, perceptimi i dur. Po. Edhe këtë duhet ta dimë ne se këtë mundësi e kemi. Sigurisht. Më herët të përmendëm se njerëzit shpeshherë kërkojnë çdo arsye për të ikur përgjegjësive dhe për t'i lënë fajin dikujt, po. Por ndonjëherë dështimi mund vijë edhe nga fatkeqësitë e ndryshme. Çfarë perceptimi duhet të kemi kundrejt fatkeqësive të ndryshme? Po ne duhet të dimë diçka se nuk mund të ndalim fatkeqësitë, të panjohurat, të paditurat, gjitha këto. Tani në qoftë se dëshirojmë të nisim një rrugtim në një pyll të caktuar dhe na del një prua. Psikologët kanë përmend katër llojet njerëzve. Po. Thot një person kur rëshat atë prunë aty është si sfidë dhe i vendos disa gurë dhe te i kalon atë. Po. Një person tjetër e sheh atë si zbavitje dhe ndoshta futet në ujë dhe lagët nuk e ka problem. Personi i tretë e urren një gjë të tillë, fillon të ankohet, mirë po thot do të vazhdoj rrugtimin dhe gjen mënyrë ndoshta ta te i kaloj. Edhe pse urren, do të thot. Dhe personi i katërt kur e sheh thot s'ia vlen, un të merrem me këtë udhtim, kthehem aty ku isha. Pra kështu janë edhe njerëzit para fatkeqësive. Dikush është e sfidë, dikush është e një mundësi për të përfituar, tjetri është ndoshta si përvojë, si zbavitje, tjetri e shë idhëcinë e saj, mirë po du të vazhdoj jeta do të shikuar para. Dërsa dikush tjetër e ka këtë metodë që çdo fatkeqësi, çdo vështirësi, çdo barierë, çdo pengesë që hasë në jetë,
ai vendos që të kthehet mbrapa. Do t'ja shtoj vetes akoma më shumë ato vështirësi. Po, duke gjetë atë metodën e sjelljes, pra, duke ikur, duke braktisur çdo obligim, çdo detyrë që ka dhe kështu që dorëzohet nga çdo pengesë. Po, atë comfort zonën pse? Sepse nuk do të veproj asgjë dhe kur nuk veproj asgjë, askush nuk do të më kritikoj, nuk do të gaboj. Kur nuk më kritikon askush, pra nuk do të gaboj dhe do të jem okay me të gjithë. Anën tjetër është duke sabotu veten e vet, pa kuptu, do të thotë në mënyrë të pavetdijshme edhe të pavëmendshme. Ky është këndvështrimi që duhet të kemi për fatkeqësitë dhe për sprovat, po çfarë këndvështrimi dhe botëkuptimi duhet të kemi ndaj botës që na rrethon? Ashtu siç ka thënë shembulli dhe modeli ynë i dërguar i fundit Muhammed Alisela. Do thot, a i ka thënë kështu, jenë këtë botë si një i huaj. Pra, një i huaj, ku shkon dikon, një vend huaj, a i fillon dal nga dal të ambjetot, të gjej një pun, do shtë edhe të martot, krej familje, të blej shtëpi, mirë po arrin të mbjetoj dhe të adaptot dhe të bëjnë jetë. Pas e ka vërdu i dërguar, ka thënë, jo si i huaj, po si një udhëtar. E, kur jemi si udhëtar, është shumë e bukur, do më thonë, shembulli, metafora, sepse udhëtari nuk lidhet me asgjë të kësaj botës. Nuk lidhet emocionalisht, emocionalisht me atë bandin ku ka shku, se e din se do të këthejet. Po, do më gjithë gjë e shes si të përkashme. E shion, por me gjithë e din se do të këthejet në shtëpi. Në qoftë që është një vend bregdetar, e shion në vendin bregdetar, e din se do të abraktis dhe do të shkoj maleve, fushave, po. Në një ambient tjetër. Si. Në atë moment, pra, në qoftë se ne e bëjmë lidhjen tonë me diçka materiale, ne do të vuaj. Pra jo rastisht në e ka sjell Zotin në Kur'an, shembujt kur edhe pejgambert Zotit janë lidhur për diçka materiale, pra kur Jakubi është lidhur për Jusufin, sprova që i ka ndodha ti, i ka përjetura në dëky. Njëjtë edhe Ibrahimi a.s. kur është lidhur për Ismailin, sprova që i ka pas a i, pra që është dash të abraktis të lej vetë në Mekë, dhe pas taj sprova për të bërë kurban, e ka përjetu rënd edhe Ibrahimi. Pa. Këj bie që njëriu nuk duhet këtë lidhje emocionale të tepër me asë gjithë kësaj bote, sepse dhe vuashti. Pra thjesht, gjithë gjë në këtë bot e shesi eksperiencë, e shesi përvoj, e shesi mënyrë për të njoftu me gjërat e reja, dhe bota është loj-loj, me këtë diversitetin e saj, pra dikun është vend shkretinor, dikun është vend malor, dikun është gjungull, dikun ka ujë, dikun ka shkret. Pa, është ambientuar me gjitha, por nuk lidhemi me taj. Nuk lidhemi me asë, sepse në atë moment, pra, këtu njëri u mërzitet, piklot, depresionot, sepse kur i humbit gjërat me cilët ai identifikohet. Këtu është. Sigurisht. Nëse identifikohesh me diçka e ke vështirë pastaj që të largohesh dhe ta heqësh atë lidhjen. Prandaj me pa jetën diçka që do të jetuar, me pas përvojë, me pas gjëra që mos më kufizon njeriu vetëm një vend ose një atmosferë, një atmosferë të caktuar. Po ndaj njerëzve cilët do të jetë kënd vështrimi. Jo të kërkojmë njerëzit me qenë kopje e jona. Sepse bota, sa ka, 7-8 miliard njerëz, prej tyre ka devatëshëm të pa devatëshëm. Ka introvert, ka ekstrovert, ka depresiv, stresuar, ka inteligent, ka më pak inteligent, ka çmendur, ka super të dishëm, ka ignorant, ka... Edhe kjo është diversiteti i botës. Edhe njerëzit, në përgjithësi, duhet parë fillimisht në këtë aspektin si përfaqësor. Se kemi njerëz të lloj-llojshëm të gjitha kategoritë. Padyshim. Pastaj futesh ti edhe ta kuptosh njeriu. Sigurisht e ka kuptuar, do të thotë Çehovi, babain e tij dhe ka filluar të arsyetoj. Pra ai ka pas një jetë vrasht, jo i shkolluar, jo i emancipuar dhe ka pas një sjellje të tillë. Dhe ashtu e ka trajtuar. Pra e ka trajtuar si një person i cili nuk ka ditë se çfarë është prindërimi, nuk ka ditë se si ti edukoj fëmijët e ti. Pra njëjtë e kemi edhe me dërguarin e Zotit, do të para 1400 vite, kur ka pas çësjen ndaj Mekasve. Në atë moment kur ka shliruar Mekën, pra ai ka pas të drejtë të bëjë me ta çfarë të duan. Po, sepse e kanë përsekutuar, kanë bërë gjithë ato. Do të thotë e kanë detyruar që të vuajë ai për gati 20 vite.
dhe ka pasur drejt hakmirës. Ka pas drejt çfarë do, sepse të paktën atë keqën tua kthej me të keqë. Në të njëjtën mas. Në të njëjtën mas, pra pa ju bër dëm. Por ai bëri këtë veprë. Nuk e ka bër për arsye se i ka arsyetu, i ka kuptuar njerëzit. Pra është përzgjedhja e tyre, ka qenë përzgjedhja e tyre kufri, ka qenë përzgjedhja e tyre luftimi i dërguarit fundit, ka qenë përzgjedhja e tyre mosbesimi. Dhe i ka kuptuar dhe thjesht ju ka thënë shkoni jeni të lirë. Pra ka për atë veprim si të keqe të tyre, të brendshme jo si pasojë vetes tij. Do thotë le të marrin ata përgjegjësi vet për të këqijat e tyre, për vonesat e tyre, sepse shpesh herë shumë personave të cilët kanë qenë inteligjent, largpamës dhe janë bërë musliman, ka thonë pse tu desh kaq shumë kohë gjatë për me kuptu këtë vërtetë. Edhe një herë gjithë ju ka thënë, do thotë secili të prijush wa kam do thot islamin wa kam parëqit disa herë. Përveç e Bubekrit, i cili me herën e parë ka kuptu dhe ka marrë. Nuk ka pas nevoj për dyshim, nuk ka pas nevoj që të mendohet, nuk ka pas nevoj që të pys dikë tjetër, të reflektoj, po thjesht e ka njoft, e ka kuptu dhe e ka pranu. Ndërsa, pse ai tjetëri ju ka dash 20 vjetë, pra ta levëtoj dërguarën e Zotit 20 vjetë dhe të kuptoj se kjo qenë ka e vërteta është problemi ti. Dhe kështu njerëz na ti shojmë, ti kuptojmë njerëzit, ti arsyetojmë dhe thjesht unë vendosi kur e një personin që kam përpara, të vendosi a do të bëj biznes me të apo jo, a do të bashkëjetoj me të apo jo, a do të bashkëveproj me të apo jo. Pra thjesht një herë ta një, ta arsyetoj, ti di rrethonat e tij, si është shkollu, si është rrit, çfarë ka lexu, çfarë din, a është një person i cili ka dalë jashtë vendit të tij apo nuk ka dalë, sa lexon, sa mëson, sa ka kapacitetin e tij, e pastaj thjesht ti kuptojmë njerëzit si njerëz, pra thjesht me diversitetin e tyre dhe ti shojmë si një pjesë një mozaiku. Sigurisht. Jo si diçka të tërë. Po, dhe krejt në fond cila duhet të jetë çasja se duhet ta kemi ndaj vetes për të mos sabotuar veten, që mund të jetë çelësi i një suksesi kundrejt mos sabotimit të vetes dhe hiqjes përgjegjësive. Po të fillojmë nga vetja jonë. Çfarë do që jemi duke bër, ta dim se kemi mundësi të bëjmë më shumë. Do thotë të dim se shpesher limitet, kufit, që ne mendojnë se këtojnë kufi, janë ato që ne i kemi vendosur vetë. Pra mos mendojnë se këtu kam arrit dhe kjo është fundi jem, këtu është kufiri, këtu është muri dhe nuk, jo, absolutisht. Nuk te kalot. Sepse ne nuk e dim se qëfar potenciali, qëfar mundësi ka kriju Zoti Gjeleshanu në vetën tonë. Pra fuqit, potenciali që gjindet brenda nesh, është shumë i madhë se sa që ne mendojmë. Po çfarë duhet thjesht ne do të provojmë, thjesht ne duhet të shkojmë përpara. Dhe të fillojmë me diçka, të ndryshojmë këndvështrimin ton, të ndryshojmë perceptimin ton se si shikojmë gjërat. Nëse deri dje kemi menduar diçka që është e pamundur, të fshijmë ato pa, vetëm të shkruajmë e mundur. Nuk mundet, e fshijm nuk dhe mundet. Mundet. Pra çdo gjë po mundem, a e ka bër dikush? Dhe këtë e shojmë njët. Pra, nëse dikush hap një dyqan i pari, ka guximin, pastaj tjetë me njëherë trimrohen dhe shojnë se pas ka mundësi. Po, qenë ka mundër, po. Atër t'jemun i pari që i thyej këto limitet e mija të brendshme. Duke e ndryshu perceptimin, mos lejoj që ndjesit negative, stresi, depresioni, ankthi, gjitha këto, të mbisotrojnë. Pra, nëse meriton dikush që unë t'i kem frikë ati është vetëm Zoti. E asë kusht tjetër për krijesa, po në qofë se nuk friksojmë prej Zotit, dhe do friksojmë prej gjithkuj. Pra frikat kanalizot në vendin e duhur. Si. Dhe gjithë këtë potencial që e kemi, ta shojmë ndryshe, ta shojmë për të mirën tonë. Pra, faraoni ka pas pushtetin, ka pas gjithat mirat, mirë po këto kanë diku që ajtë rebelot dhe të bëti keq. Po. Dërsa Sulejmani ka pas fuqit jashtë zakonshme, dhe çfarë ka thënë, është bëj purulur, modest. Dhe ka thënë se kjo është që të më sprovoj Zoti se a jam falëndërues apo mohues. Prandaj të di e dhon për shembull se cili do të jetë këndvështrimi. Këndvështrimi im do të jetë se do të jetë pozitiv, do të jetë i mirë, të kem shpresë te Zoti se un kam potencial, kam fuqi që të eci përpara dhe ky nuk është limiti im, po ky është limiti që un kam vendosur që ndalem, por kam mundësi shumë më tepër për që të arrij. Në rregull, atëherë këtu arritëm në fund. Faleminderit që ishim me ne për ta trajtuar këtë temë. Faleminderit edhe juve. S'ka përse. Atëherë të dashur teleshikues, këtu e përmbyllim emisionin e sonte në kontekst deri javën e ardhshme. Mirupafshim.
Amen.